Në një intervistë të fundit për Top Channel, skulptori Mumtaz Drami hodhi idenë që një shtatore Ismail Qemalit meritonte një shesh të vetin, ose duhej vendosur po në sheshin Skënderbej përballë me monumentin e Gjergj Kastriotit. Por si ka ndryshuar me kohën veprat e artit në sheshin që me sa duket vetëm emri nuk ka ndryshuar. Një gjë është, domethënë që nuk ka lëvizur kurrë, që ky shesh pavarësisht po themi ndërthurjes së rrugëve, sepse kjo ishte ndërthurja e disa rrugëve, të cilët krijuan po themi bërthamën e parë elementare për këtë shesh, është quajtur gjithmonë sheshi Skënderbej. Ky sheshe ka marrë emrin sheshi Skënderbej më 26 nëntor të vitit 1937. Origjina nuk vjen nga monumenti Skënderbehut, siç mund të kujtoj kushdo, por vjen nga një kazermë, e cila fillimisht ka qenë një kazermë osmane dhe me ardhjën e okupacionit austro-hungarez u quajt kazerma Skënderbeg. Objekti i parë artistik ka qenë një shatërvan i madh i vendosur në majën e piramidës së sheshit sot. Përpara se të bëjmë monumentin Skënderbehut, pikrisht aty ka qenë monumenti i Stalinit, i cili u vu në 53-shin, kur ai vdes, me fjalë, atëherë vendos qeveria që të vendosë Stalinin si një shembull i vazhdimësisë, po themi staliniste të qeverisë së komunizmit në Shqipëri. Keni parasysh një diçka që më vonë figura Stalinit arsohet nga zhvillimet që ndodhin në Bashkimin Sovjetik. Ne dim që Nikita Krushovi, i cili hedh poshtë Stalinin, është njeriu që vë gurin e parë në Pallatin e Kulturës të Tiranës. Kështu që në këtë moment lind ideja e heqjes së Stalinit me rastin e 450 vjetorit, më duket, të heroit, u vendos që të vijë monumenti i Skënderbehut aty ku është, i cili është për hir të vërtetës një punim monumental i bërë nga Odisej Paskali me ndihmësat e tij. Monumenti u vendos aty me rastin e 500 vjetorit të vdekjes së heroit ton kombëtar. Ky monument është vepër e skulptorëve Odisej Paskali, Janaç Paço e Shaban Hadëri dhe prurimi i tij u bë më 11 janar të vitit 1968. Gjatë periudhës së socializmit, sheshi pësoi ndryshimet e veta. Ideja fillimisht ishte që të ngrihej pallati i shtypit, një objekt i lartë prej xhami, me ambicien e arkitekturës së re në Shqipëri, dhe para saj të vendosej monumenti i Lirisë, por kjo nuk u bë kurrë. Zhvillimet bën të tillë që kur vdes Enver Hoxha, atëherë menjëherë u hodh ideja e zëvendësimit të idesë për monumentin e Lirisë me monumentin e Enverit. Dhe praktikisht pa kohë më vonë këtu ngrihet monumenti Enver Hoxhës, i cili edhe ai zë një vend pak shumë themi përballë pallatit të kulturës, shikon nga lindja. Fotografia ikonike me monumentin e Pierrot, gati duke rënë, domethënë që zyrit dhe faqet e para të shtypit botror në atë kohë, dhe që sot ajo është bërë një lloj, po themi, ikone e asaj ngjarje të madhe, shënon jo vetëm rënien e monumentit të Enverit, po dhe të një epoke, domethënë që kishte filluar që mbas luftës dytë botërore dhe që u mbyll me, po themi, me këto protesta që ndodhin. Sa i përket propozimit që Ismail Qemali dhe Gjergj Kastrioti të jenë në një shesh, Shkreli mendon se kjo gjë nuk do të ishte zgjidhja e duhur. Tani sheshi është sheshi Skënderbej. Do të ishte një diçka e pamotivuar që dy figura kaq të rëndësishme për historinë e Shqipërisë të rinin përkundrual njëra tjetrës. Ato kanë unikalitetin e tyre dhe rolin e tyre shumë të madh në histori, që është një rol i papërsëritshëm. Ajo që ngelet këtu si një figurë e rëndësishme dhe që jep shumë identitet fort sheshit dhe nga sa duket do ngjelet në të ardhmen, është Gjergj Kastrioti, që ka fatin e madh që të ketë për sfond ministrit, me fjalë, me cilin ne jemi rritur, me fjalë fëmijë dhe shpresojmë që do ja përcjellim edhe fëmijëve tanë.